Sa po rrezikohemi ne për një val tjetër virusit me ardhin e mergimtarve? Po jo, absolutisht po mendoj që rrezikohemi me ardhin e mergimtarve, se na kështu veç edhe jemi të rrezikuar, edhe hiç pa mergimtar virusi ekziston. Kështu që unë aty ne ju uroj çdo të mirë vendet e tyne. Pa ata na smujmë asesi. Është normale që po për shkak se vim prej vendeve evropiane ku veç ko ta shumë e kronë kolja shumë edhe mujna me pas rase të reja pritët. Është normale. Po çfarë të rrezikojmë mërgjimtarët, po na pa ata s'kemi jetë. Ata mirë se vini mërgjimtarë të dashur. Çka keni smundje, çka keni në xhep pa bërëni? Jo, ma mirë më ardha ata. Ata s'o xhall. Se marrën Kosovë, krejt marrën. Ata s'kem xhall. Absolut jo. Mërgata është me fillim me vakcinume, unë rri për vetin Gjermani, për momentin 90% vakcinume, kështu që nuk besoj që ka diçka doj lej rreziku. Po është një virus që kërkush hala nuk din të aman që është ka zhvillohet, edhe këtu si pas dhonave të ministrisë që ndërisë këtu në Kosovë, në Kosovë s'kanë laboratoriume për me bo ato analiza që me po kushe ka, kushe ka, dhe me thonë i qenë në Gjermani, edhe i këthejen ato mund më shumë zuhala. Kështë që besoj që kam ardhë dhe këto. Po rrezikohemi për mërgjimtore vetëm që po na i një muajnë, po na pregatisin për stinën e dimrit, me mesh, me gjona shqimure, me tërshime të nave, qatë rëzik e kemë për mërgjimtorëve na. Tjetë rëzik s'kemë për t'yni.